Gjatë javës së shkuar është hapur procedura tenderimit për ndërtimin e sallës së sportit në fshatin Gradec. Lajmi konfirmohet zyrtarisht nga kryetari i komunës së Vrapçishtit Bajram Kadria. Të nderuar qytetar, kemi kënaqësinë të ju informojmë se kemi hapur tender për ndërtimin e sallës sportive në fshatin Gradec nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës në bazë të programës për objekte të filluara nga e kaluara thekson Kadria. Si rezultati një bashkëpunimi të ngushtë të kryetarit të komunës së Vrapçishtit Bajram Kadria, kryesuesit të këshillit komunal Gaju Rushiti, drejtorit të shkollës Mehmet Derala në fshatin Gradec Temd Ademi dhe ministrit të Arsimit dhe Shkencës Abdylaqim Ademi, po bëhet realitet kërkesa e qytetarëve të fshatit Gradec, thonë nga komuna e Vrapçishtit. Do ta them publikisht që një histori e ka moçme, ndërpritet me ndërprimin e halkut. Dhe kjo do të sjellë rezultate shëndet në tërë popullatën e Gradecit, por edhe më djerës. Faktikisht, rinis do të sjellë një hapësirë, ta largojnë nga rruga, ta largojnë nga e keqja,